Prefektura dhe Bashkia e Tiranës vijojnë polemikat për transparencën e fondeve që Bashkia përfiton nga pushteti qendror. Prefekti Kruja e ka akuzuar sot Edi Ramën se përdor standarde të dyfishta në interpretimet ligjore me qëllimin e vetëm për të mos u nënshtruar transparencës së parave që menaxhon. Ndërkohë, Opozita ka kundërshtuar sot projekt ligjin për inspektimin financiar të fondeve publike, i cili parashikon kontroll mbi mënyrën se si shpenzohen paratë e buxhetit të shtetit, jo vetëm nga institucionet, por edhe sipërmarrjet private që përfitojnë fonde shtetërore. Kryeministri Berisha u kërkoi sot kryetarëve të komunave në mbarvendin bashkëpunim për të nisur një kapitull të ri në luftën kundër varfërisë e për ta çrrënjosur atë nga çdo familje shqiptare. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta akuzon leadershipin socialist se po bllokon reformën zgjedhore me qëllimin e vetëm për të krijuar alibi për bojkotin e zgjedhjeve lokale. Reforma zgjedhore kërkohet edhe nga Parlamenti Evropian. Pas 120 minutave lojë të barabartë, Paraguay poshtë nga pika e bardhë e penalltisë Japoninë dhe bëhet skuadra e 7 që merr biletën për në çerekfinalet e Afrika Jugut 2010. Teçja e botrorit plotësohet në mbrëmje me fituesin e supersfidës Spanjë-Portugali. Revista prestigjioze Forbes ka publikuar listën e personazheve publik më me influencë në botë. Në krye të saj renditet prezantuesja e njohur amerikane Oprah Winfrey. Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan për të njohur me zhvillimet kryesore që kanë shënjuar këtë të martë të 29 qershorit. Vijojnë polemikat midis Bashkisë së Tiranës dhe Prefekturës së Tiranës lidhur me refuzimin që Edi Rama i ka bërë kërkesës së prefektit të kryeqytetit Kruja për një kontroll të fondeve që kjo bashki merr nga buxheti i shtetit. Vetë prefekti i Tiranës sot ka deklaruar se Edi Rama nuk lejon transparencën e fondeve publike duke përdorur standarde të dyfishta kur vjen puna për të folur për interpretim të ligjit. Dhe në ndihmë për këtë akuzë ka ardhur një korrespondencë vitit 2004 midis kryetarit Bashkisë Rama, aso kohë ministrit pushtetit vendor Ben Blushi dhe prefektit Dervishi. Bashkia e Tiranës përdor standarde të dyfishta në interpretimin e një ligji që synon të bëjë transparencën e fondeve që ky institucion përfiton çdo vit nga buxheti i shtetit. Akuza vjen nga Prefektura e Tiranës, së cilës pak ditë më parë Bashkia e Tiranës i refuzoi një kërkesë për auditimin e fondeve të pushtetit qendror. Kryebashkiaku Rama e hodhi poshtë kërkesën për auditim të prefektit Prefekti Kruja për pak javë më parë, me argumentimin se është e pabazuar në ligj. Por të njëjtën kërkesë, Rama e ka quajtur të lishme në vitin 2004, kohë kur i kërkoi auditimin nga Prefektura e drejtuar nga Besnik Dervishi dhe Ministria e Pushtetit Vendor, siç e vërteton dhe korrespondenca midis tij dhe Ministrit të Pushtetit Vendor të asaj kohe, Ben Blushi. Në letërkëmbim Rama pranon kërkesën e prefektit Dervishi për auditim, por i kujton atij se hapësirat e kontrollit janë të limituara, vetëm në të ardhurat që ky institucion përfiton nga buxheti i shtetit, siç edhe shihet në këtë shkresë. Ndërkohë që të njëjtën kërkesë bërë këtë muaj nga prefekti aktual i Tiranës Prefekti Kruja dhe të specifikuar për të bërë kontroll financiar brenda hapësirës që i krijon ligji, pra vetëm nga të ardhurat që përfiton nga pushteti qendror, Rama e refuzon, duke kundërshtuar dhe vetveten dhe duke deklaruar se është kërkesë antiligjore. Në fakt, baza ligjore nuk ka pësuar ndryshime këto 6 vitet e fundit. E përbashkëta e Ramës së vitit 2004 me Ramën e vitit 2010 është se asnjëherë në këto vite që drejton Bashkinë e Tiranës, që përfiton të ardhurat më të mëdha nga të gjithë bashkitë nga buxheti i shtetit, nuk pranon të bëjë transparente mënyrën se si përdoren këto të ardhura para taksapaguesve shqiptar. Prefekti i Tiranës në një letër drejtuar paradite kryetarit të bashkisë i bën të qartë atij shkeljet ligjore me refuzimin e auditimit dhe sqaron se kërkesa e tij për të kontrolluar fondet e përfituara nga pushteti qendror është në respekt të plotë të çdo ligji dhe të autonomisë vendore. Prefekti i kujton gjithashtu kryebashkiakut Rama se ligjshmërinë e auditimit e ka përcaktuar dhe gjykata kushtetuese në një vendim të vitit 2000, ku shprehet se organet e qeverisjes vendore duhet i nënshtrohen kontrollit financiar duke përjashtuar vetëm fondet e krijuara nga të ardhurat e veta. Ndërkohë, Opozita sot e ka kundërshtuar projekt ligjin i cili parashikon një kontroll financiar mbi fondet publike, i cili parashikon ndër të tjera në vetvete dhe kontrollin e mënyrës se si shpenzohen paratë e buxhetit shtetit, jo vetëm nga institucionet, por edhe sipërmarrjet private që marrin fonde publike. Ndikim debatin e bërë sot në Komisionin e Ligjeve midis deputetëve të majorancës dhe atyre të opozitës.
Opozita ka kundërshtuar në Komisionin e Ligjeve inspektimin financiar të fondeve publike në sektorin privat. Ligji parashikon ngritjen e drejtorisë së inspektimit publik pranë Ministrisë së Financave, e cila ngarkohet të kontrollojë mënyrën se si shpenzojnë paratë publike, jo vetëm institucione shtetërore, por dhe sipërmarrjet private, që menaxhojnë paratë të buxhetit të shtetit. Për opozitën, një kontroll i tillë është i papranueshëm. Ne po krijojmë një organizat inspektimi me të drejtat e shërbimit informativ dhe të kontrollit shtetit dhe të ILTKP-s, të Institutit të Deklarimit Pasurive, të gjitha bashkë, të cilat këta inspektor do krijojnë shërbimin informativ financiar ose shkurt shif në urdhrat e Ministrit Financave, me drejtat të pakufizuara për të parë gjithçka, për të rikonsideruar gjithçka që ka dalë edhe nga institucione kushtetuese që quhet kontrolli i shtetit. Dhe ju, për gjëra të cilat duhet në perëndim duhet një vendim gjykate, thoni që ky inspektim mund ta bëjë. Por për mazhorancën, transparenca e fondeve publike, pavarësisht destinacionit shtetëror apo privat, është një domosdoshmëri dhe e drejtë kushtetuese që nuk bie ndesh me kornizën ligjore. Kjo është një strukturë që do të krijohet nën Ministrinë e Financave. Siç është për shembull nën Ministrinë e Financave tatimet apo doganat apo pastrimi parave, është strukturë publike që kontrollon çudi e madhe subjekte private. Si ka mundësi që e bë këtë punë? Si guxon shteti të hyjë në llogaritë e privatit? Shteti për këtë punë është të kontrollojë rregullat dhe ligjet e vendit. Kemi një dispozit sot në fuqi që parashikon të drejtën e një subjekti privat për të mos dhënë informacion institucioneve shtetërore. E kemi një dispozit të tillë? Po të lodhemi bashkë të kërkojmë gjitha ligjet, të dalim në konkluzionin që nuk e kemi. Projektligji për inspektimin financiar publik parashikon që nëpërmjet një strukture të re ad hoc të trajtohen raste serioze të keq menaxhimit financiar, mashtrimit apo parregullsive që do të evidentohen në sektorin publik dhe atë privat. Në rastet kur pas kontrollit vërtetohet kryerja e një shkeljeje, atëherë bëhet dhe kallëzimi penal pranë organit të akuzës. Biznesi i vogël në Tiranë vijon të ankohet për taksat e larta që aplikon Bashkia e kryeqytetit, duke shtuar se po shkojnë drejt falimentimit për këtë arsye. Dhe kujtoj se një ditë më parë ishte maxhoranca e cila akuzoi Bashkinë e Tiranës për aplikimin e taksave më të larta se që e parashikon ligji. Me qindra biznese të vogla në Tiranë rrezikojnë falimentimin për shkak të taksave të larta vendore. Taksat, që siç shprehen përfaqësues të maxhorancës, ekspert në fushën e ekonomisë, janë më të larta se ç'përcaktohet në ligj. Vetë biznesmenët pohojnë se vjelja e tatimeve nga Bashkia e Tiranës sa vjen e shtohet nga muaj në muaj. Nga vjet që ishte X lek, si bjetë është pothuajse 3 fishi i taksës bashkisë. Po të rishtu një 2-3 orë me mu, do shikosh që unë nuk shes asgjë, absolutisht fare, nuk ka shitje fare. Rritja 3 fishi i taksës është jashtëzakonshme. Në konkrete mund ta konkretizoj, 575.000 lek pagum vjet, 1.322.000 vjetra gjithmonë pagum si vjet. Fshim vet, pastorim vet, i bëjmë gjitha vet. I paguajmë më shumë, po jemi detyruar të paguajmë se kemi sanksione të tjera, pastaj na vijnë gjova gjë, kështu që jemi detyruar të paguajmë. Krahasim me vitin e kaluar, domethënë ka ndryshim. Sidomos kjo e gjelbërimi, domethënë. Vitin e kaluar ishte 24.000 lekë të reja, këtë vit është 35.000 lekë të reja. Pa arsye fare, kuptohet. Nga vitin vit, domethënë, kjo është problematike. Janë shumë lart, shumë. Ata s'ka ku të kohë se shumë, nuk e di se ku do të gjetë kjo punë. Nuk e që t'i bësh kryetarit bashkisë. Kryetari bashkisë bë mos kokës vetë. Një ditë më parë, deputeti i Partisë Demokratike Florian Mima, ish zëvendës ministër i financave, u bëri thirrje bizneseve të vogla të mos paguajnë më shumë tatime se sa parashikon ligji. Mima tha se tarifat e taksave të mbledhura nga Bashkia e Tiranës janë më të larta se 10% e nivelit taksues të taksës për biznesin e vogël, çka përbën shkelit të ligjit për taksat vendore. Për pasojë, ai u bëri thirrje institucioneve përkatëse të ndërmarrin hapa të mëtejshëm për parandalimin e kësaj situate antiligjore dhe jo transparente. Kryeministri i vendit Edi Berisha sot ka kërkuar bashkëpunimin e gjithë komunave të vendit për të nisur një kapitull të ri në luftën kundër varfërisë e për ta çrënjosur një herë mirë nga çdo familje shqiptare. Kreu ekzekutivi sot ka zhvilluar një takim me shoqatën e krerëve të komunave, ku ka folur edhe për çështjet mjedisi, duke shprehur se vihet re një agresion në gjithë vendin dhe kësaj pasurie të përbashkët. Në takimin me shoqatën e komunave të Shqipërisë, Kryeministri Edi Berisha kërkoi bashkëpunimin e këtyre të fundit për shërënjosjen e varfërisë në vend.
Zoti Berisha tha se qeveria ka bërë përparime të mëdha në këtë drejtim në 4 vitet e fundit, duke e zbritur në 11% nivelin e varfërisë nga 25% që llogaritej më parë. Megjithatë, tha kryeministri, zhvillimi i vendit kërkon sfidat e reja, ndaj dhe ai foli për nisjen e një kapitulli të ri në luftën ndaj këtij fenomeni, i cili ka në bazë vënien në përdorim të gjitha potencialeve të pashfrytzuara të komunave. Ne së bashku kemi investuar në rrugë, kemi investuar në ura, në ujësjelsa, në kanalizime, sigurisht janë domosdoshme, por ne mendojmë tani se si të shfrytëzojmë çdo potencial në komunë për të rritur prodhimin, për të shtuar varfërinë, por nëse cilin prej komunave tuaja, në rast se e vënë përballë këtë armik të qytetarëve tanë, mundësitë janë shumë më të mëdha dhe me shpejtësi shumë më të madhe për të rritur prodhimin, për të nxitur artizanatin, për të gjalluar tregun, ne së shpejti do të shpalosim një 10 mikrokrediti, i cili u mungon ju, apo ai që është në formë rudimentare dhe që u duhet ju, dhe ne ta bëjmë, por dhe ju duhet të mendoni që ne të shfrytëzojmë çdo burim, çdo potencial. Shqipëria nuk është për të patur të varfër, absolutisht jo. Njerëzit nuk duhen të rinë të varfër, përgjegjësinë e ka qeveria. Duhet bëjmë çdo gjë që aty ku janë të ndihmojmë të dalin nga varfëria. Rrugët janë një ndihmë e madhe për tregun, të gjitha tjerat investimet. Por nuk duhet harrojmë se rase nuk përqendrohemi tek burimet, ne nuk realizojmë dot një zhvillim të qëndrueshëm. Kryetari i qeverisë foli dhe për një kapitull të ri në mbrojtjen e mjedisit, duke u bërë thirrje drejtuesve lokal të jenë garant të ligjit në këtë drejtim. Ka një agresion të papërmbajtur ndaj mjedisit. Para se të vi këtu, pash një statistikë e cila më thotë se janë 80 lavatriçe në trupin e mrekullueshëm të Vjosës. Ndaj dhe mbroni me të gjithë forcët e ligjit pasuritë që ju keni. Kryeministri garantoi përfaqësuesit e komunave për mbështetjet e qeverisë duke filluar nga kalimi të gjitha kompetencave që ata meritojnë. Në këtë drejtim, ministri i Brendshëm Lulzim Basha kujtoi se hapat e ndërmarrë nga qeveria i kanë garantuar qeverisjes lokale më shumë kompetenca e përgjegjësi dhe më shumë autoritet fiskal. Zoti Basha përmendi zgjatjen e mandatit nga 3 në 4 vjet, apo transferimin tek autoritetet lokale të administrimit të pyjeve, kullotave, ujësjellsave dhe kanalizimeve. Ministri i Brendshëm u ndal dhe në disa nga hapat që po ndërmerr në vijim qeveria. Siç janë ai hartimet të akteve ligjore për thellimin e procesit transparencës dhe luftës kundër korrupsionit, vendosjen e prokurimeve që nga muaji janar i vitit kaluar në formë elektronike për gjitha njësitë e qeverisjes vendore, rikonstruksionin dhe modernizimin e shërbimit gjendjes civile, si dhe thellimin e reformës decentralizimit nga qeveria shqiptare në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar, vendas dhe të zgjedhurit vendor, siç konkretizohet aktualisht nga përfundimi i procesit jetik të regjistrit elektronik të adresave. Gjërastin t'ju përgëzoj për punën jashtëzakonisht profesionale dhe bashkëpunimin tuaj në këtë proces, i cili përmbyll një fazë të rëndësishme të modernizimit dhe europianizimit infrastrukturës mbështetëse për pushtetin vendor, si dhe t'ju kërkoj njësive të fundit që kanë mbetur pa e përmbyllur këtë proces të shpejtojnë, duke i siguruar se tek Ministria e Brendshme kanë një partner të devotshëm dhe plotësisht angazhuar për të përmbyllur procesin në dobi të qytetarëve dhe larg çdo loje politike. Takimi me kryetarët e komunave në vend u bë në kuadër të prezantimit të botimit ABC-ja e Bashkimit Evropian për njësitë e qeverisjes vendore. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka akuzuar sot kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama se po bllokon reformën zgjedhore me të vetmin qëllim, krijimin e alibisë për bojkotimin e zgjedhjeve lokale. Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka akuzuar kryesocialistin Edi Rama si bllokues të reformës zgjedhore. Sipas Metës, vonesa e kreut të Selisë Roz për ndryshimin e kodit elektoral dëshmon qartazi alibinë e Ramos për të bojkotuar zgjedhjet lokale. Të deklarat zoti Meta e bëri gjatë mbledhjes së Komisionit të Posaçëm për reformën elektorale në LSI, u theksoi domosdoshmërinë urgjente për hartimin e një kodi të ri zgjedhor, gjithë përfshirës në mënyrë që të garantojë transparencë të plotë. Ata që duan transparencën punojnë në kohë për transparencën dhe procesi nuk mund të jetë transparent pa qenë gjithë përfshirës. Do vonesë absolutisht që mund të cënojë standardin e zgjedhjeve të tashme, që në fakt nuk është në çudi të jetë edhe qëllimi i vërtet i gjithë alibisë ashtu quajtur për transparencë. Një vit pas zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare dhe kur në më pak se i vit qytetarët shqiptarë në gjithë vendin do të votojnë në zgjedhjet e përgjithshme vendore, është urgjente përqendrimi tek përmirësimi i
kodit aktual zgjedhor. Ky qëndrimi i kreut të LSI-s vjen në një kohë kur mazhoranca ka shprehur vullnetin e saj për të nisur nga puna me reformën zgjedhore, ashtu si kundër rekomandohet dhe në rezolutën e Parlamentit Evropian, ku i bëhet apel të gjitha forcave politike për të nisur sa më parë nga puna. Ndërkaq qëndrimet zyrtare në lidhje me ndryshimet që pritet i bëhen kodit zgjedhor kanë bërritur dhe nga partitë aleate të Selis Roz, ajo e Pascal Milos dhe PPD-ja, të cilat janë shprehur të gatshme për të qenë pjesë e një tryeze gjithëpërfshirëse. Deri më tani nuk ka patur asnjë reagim zyrtar nga Partia Socialiste në lidhje me nisjen nga puna për reformën zgjedhore, duke i mëshuar idesë së transparencës një vit pas zgjedhjeve parlamentare. Dhe reforma zgjedhore po kërkohet edhe nga Parlamenti Evropian. Eurodeputeti socialdemokrat Johan Farm është prerë se në Shqipëri partitë politike duhet nisin bashkëpunimin për përmirësimin e sistemit zgjedhor, sepse ai do të garantonte edhe transparencën e zgjedhjeve të ardhshme. Eurodeputeti Johan Farm, përfaqësuesi i grupit socialdemokrat në Parlamentin Evropian, tha në Tiranë se angazhimi i partive politike në hartimin e reformës elektorale do të garantonte transparencë për zgjedhjet e ardhshme. Farm foli gjithashtu për çështje që lidhen me integrimin evropian të vendit, si shqyrtimi i statusit të vendit kandidat apo dhe procesi i pritshëm për liberalizimin e vizave. The European Parliament is planning to adopt a resolution on Albania. Parlamenti Evropian po planifikon të adoptojë një rezolut për Shqipërinë dhe jam i bindur se ne në mënyrë unanime do ta mirëpresim shqyrtimin e aplikimit tuaj për antarësim, por do të nënvizojmë nevojën për reforma të mëtejshme ekonomike, politike në sistemin gjyqësor dhe reforma sociale. Ne kemi dhënë mbështetjen paraprake për procesin e liberalizimit të vizave, por sigurisht me kushtin që Komisioni Evropian të verifikojë në muajt që vijnë për mbushjen e kritereve të mbetura dhe un kam shumë shpresë për këtë. The resolution also calls on Albanian political parties to engage in constructive dialogue on electoral rules. Rezoluta gjithashtu bën thirrje partive politike të angazhohen në një dialog konstruktiv për të përcaktuar rregulla elektorale që të garantonin transparencën e zgjedhjeve të ardhshme dhe të zgjidhin ngërçin politik. Kjo nuk është era e parë që zërat veçantë të Parlamentit Evropian, Komisionit Evropian, por edhe vetë këto institucione në dokumenta të miratuar për Shqipërinë i bëjnë thirrje forcave politike që të konsiderojnë prioritare kryerjen e reformës zgjedhore, bazuar në rekomandimet e OSBE-ODIR-it. Freedom House në raportin më të fundit vendet në tranzicion 2010 vlerëson se bojkoti punimeve të kuvendit të Shqipërisë nga ana e Partisë Socialiste ka penguar mjaft funksionimin e parlamentit e si rrjedhoi procesin e reformave në Shqipëri. Në raport shkruhet se situata e krijuar politike nga bojkoti i Selis Roz ka përkeqësuar qeverisjen demokratike të vendit e si rrjedhoi edhe renditjen e Shqipërisë në këtë raport. Në sektorin e demokracisë në qeverisje, Shqipëria ka shkuar nga 4.25 në 4.5 pikë. Kësaj here Freedom House e bën vlerësimin me një sistem të ripikësh nga 1 deri në 7, sa më pak pikë, aq më i lartë është vlerësimi. Për sa përket zgjedhjeve të 28 qershorit të vitit kaluar, vlerësohet se ato plotësuan shumicën e standardeve të OSBE-s, megjithatë mbetet ende për të bërë. Freedom House vlerëson koalicionin e të djathtëve dhe të majtëve si një qeveri që ka premtuar integrimin evropian të vendit dhe ka ndërmarrë reforma rrënjësore në disa fusha. Shqipëria tashmë po vlerësohet nga kompanitë huaja prestigjioze si një ndër vendet më tërhese për zhvillimin e biznesit. Këshilltarja e kryeministrit për çështjet ekonomisë, zonja Zana Guxholli, në një intervistë për televizionin Klan, ka shpjeguar edhe arsyet e një vlerësimi të tillë nga kompani të mëdha prestigjioze. Shqipëria renditet ndër vendet më atraktiv në botë për të tërhequr investitorët e huaj. Kështu është shprehur këshilltarja e kryeministrit për ekonominë Zana Guxholli, duke u referuar raportit më të fundit të kompanisë më në emër në botë për konsulencat ekonomike, Kearney, e cila për sa i përket klimës së biznesit e ka renditur Shqipërinë në vend të 12 nga 30 vende që ishin në studim. Shqipëria hyn për herë të parë në këtë studim, pra në hartën e bizneseve retail që nuk ka pas qenë e përfshirë deri më sot. Dhe renditet ndër 30-ën më të mirë të këtyre vendeve dhe konkretisht zë vendin e 12, duke lënë mbrapa shumë vende të rajonit si Bullgarinë, Rumaninë e tjerë. Shqipëria e përfshirë në këtë hartë është një vend në të cilin reformat ekonomike e kanë bërë të përshtatshëm dhe tërheqës për investitorët e huaj. Gjithashtu, Guxholli ka përmendur dhe një tjetër raport mjaft të rëndësishëm, atë të dhomës ndërkombëtare gjermane të tregtisë, raport që e klasifikon Shqipërinë përpara vendeve të rajonit për sa i përket klimës së biznesit për investitorët gjerman.
investitorët të cilët gjerman, të cilët kanë investuar në Shqipëri ose investitorët që do të donin të investonin në Shqipëri, në 86% e konsiderojnë Shqipërinë si një vend shumë tërheqës dhe të sigurt për investimet e tyre dhe të pyetur në do të reinvestonin ata që kanë investuar, kanë thënë po. Vetëm pak ditë më parë, një tjetër institucion kërkimor në Shtetet e Bashkuara, Kejsi, e vlerësoi vendin tonë si një diamant të vërtet në sektorin e naftës. Ndërkohë, sipas ekspertëve, kriza ekonomike që ka trënditur mbar botën ka bërë që investitorët të hedhin syt nga tregjet e pa eksploruara më parë, por që ofrojnë një potencial të madh në tregti. Kryeministri kosovar Hashim Thaçi ka folur sot për tezat e lançuara nga Beogradi për një shkëmbim të mundshëm territoresh me Serbinë, duke shprehur se tezat e tilla nuk mund gjejnë konsensus në Kosovë, pasi integriteti territorial është i pacënueshëm. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi përjashtoi çdo mundësi të shkëmbimit të territoreve me Serbinë, por nuk hodhi poshtë dialogun me Serbinë pas opinionit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Takime në të ardhmen pas prezantimit të gjykatës, të opinionit të gjykatës ndërkombëtare për të diskutuar si me gjitha vendet tjera të rajonit çështje praktike, por se përket statusit politik dhe integritetit territorial ato çështje janë zgjidhur një herë e përgjithmonë. Për zërat që vijnë nga Beogradi për një shkëmbim territoresh, Thaçi ka një përgjigje të prerë. Integriteti territorial është i paprekshëm, pacënueshëm dhe i njohur ndërkombëtarisht. Kryeministri ka përgjigje edhe për çështjen e sovranitetit të vendit, derisa serbët hyjnë pa leje në Kosovë dhe provokojnë qytetarët e Kosovës. Zhvillimet tona, progresi ynë nuk mbaret nga Beogradi. Aspirata jonë është shqitimi pjesë e NATO-s, e Bashkimit Evropian dhe Organizatës e Kombëve të Bashkuara. Pas një ligjëratet e mbajtur në UBT, Thaçi tha se për Kosovën do të vinë njohje të reja, ndërkohë që përmendi përkushtimin e tij dhe të EULEX-it për ta luftuar korrupsionin në Kosovë. Për fat keq, gjatë ditëve të fundit kemi folur për aksidente rrugore të shumta në rrugët tona. I radhës ka ndodhur para ditën e sotme në Shkodër, më konkretisht në fshatin Sheldi, ku një vajzë e vogël 10 vjeçare dhe vllai i saj 8 vjeçar kanë humbur jetën. Dy fëmijët kishin dalë me gjyshin e tyre në një shëtitje mezetor, por përmbysja e mjetit si pasojë e humbjes së kontrollit nga 62 vjeçari ka bërë që voglushët të marrin plagë të rënda. Pak minuta më vonë ata kanë humbur jetën, ndërsa ka mbetur i plagosur 62 vjeçari. Policia ka bërë arrestimin e tij për të zbardhur më tej rrethanat e ngjarjes. Mësohet se dy fëmijët jetonin bashkë me gjyshin në fshatin Vukatan, pasi prindrit e tyre punonin në Greqi si emigrant. Do të zhvendosemi në Mavrov të Maqedonisë, atje ku është mbajtur konferenca rajonale e mjedisit me pjesëmarrjen e Shqipërisë, Maqedonisë, Kosovës dhe Serbisë. Përpos bashkëpunimit në fushën mjedisore, kjo konferencë ndër të tjera ka shërbyer edhe për sheshimin e dallimeve etnike. Sfidat ekologjike me të cilat ballafaqohet rajoni janë shumë të mëdha se dallimet etnike, politike apo religjioze. E tregoi këtë konferenca rajonale për biodiversitetin të mbajtur në Mavrov, në të cilën morën pjesë përfaqësues të Maqedonisë, Shqipërisë, Kosovës dhe Serbisë, ku diskutua për bashkërendimin e veprimeve për mbrojtjen e mjedisit. Ndoshta që në fillim shtrohet një pyetje e thjeshtë, as mund i bëjmë këto gjëra secili veç e veç edhe të bëjmë punën tonë. Përfundimi shkencor, por dhe logjik, por dhe vendimarrja politike është e tillë që çështjet e biodiversitetit janë shumë komplekse, kanë një bazë shumë gjë rajonale, biles dhe globale dhe duhen trajtuar së bashku. Çështjet e ambientit dhe çështjet e biodiversitetit nuk njohin kufi, përkundrazi, vetëm në mënyrë të përbashkët dhe me një bashkëpunim të ndërsjellë mund të kemi ruajtje dhe avansim të biodiversitetit. Neve na takon gjithë dhe bashkërisht punojmë dhe të përmbushim të gjitha kërkesat dhe standardet që kanë të bëjnë me biodiversitetin. Ulja e përfaqësuesve të Kosovës dhe Serbisë në një tavolinë të përbashkët është siguruar në atë mënyrë që kanë figuruar vetëm emrat e pjesëmarrësve dhe jo emrat e shteteve që i përfaqësojnë. Pjesëmarrësit firmosën dhe një deklarat për një aksion të përbashkët rajonal për mbrojtjen e diversitetit në kuadër të parimeve për zhvillim të qëndrueshëm në kushtet e ndryshimeve klimatike. Ata premtuan se ky aktivitet nuk do mbetet vetëm letër, por do implementohet edhe në praktik. Ministri i Arsimit sot ka publikuar rregullat e reja që do të aplikohen për shkollat 9-vjeçare dhe ato të mesme në vitin e ardhshëm shkollor. Ndër të tjera, rregullat parashikojnë edhe më shumë pushime për nxënësit. Detajet sot i ka kumtuar për mediat zëdhënësja e kësaj ministrie zonja Albana Mustafaraj. Rikthehen pushimet e prillit për nxënësit e arsimit të detyruar, dhe jo vetëm kaq, por këtë vit
nxënësit do të bëjnë më shumë pushime nga çdo vit tjetër. Ministria e Arsimit ka menduar të aplikojë sistemin mësimor të ngjashëm me atë francez, që u mundson nxënësve hera herës pushime të shkurtra. Viti shkollor do të fillojë në 6 shtator dhe do të përfundojë në 10 qershor. Gjatë tij, nxënësit do të kenë 3 periudha pushimesh. E para do të jetë nga data 27 deri në 31 tetor. Pushimet e fundvitit do të fillojnë në 24 dhjetor deri në 5 janar dhe periudha e tretë e pushimeve i përket në 28 mars deri në 3 prill. Ministria e Arsimit dhe Shkencës vlerëson se të gjitha këto pushime janë caktuar për vitin e ri shkollor, do të vlen për të dhënë hapësirë nxënësve, ndërsa për mësuesit do të shërbejnë si një periudhë të kualifikimit të vazhduar. Sipas programit të rimësimor, provimet e lirimit për klasat e 9-ta do të zhvillohen nga data 15 deri në 30 qershor të vitit 2011, ndërsa provimet e maturës shtetërore do të jenë nga 26 maj deri në 30 qershor. Fqinju në Gor Greqia sërish paralizohet, kësaj here nga një greve përgjithshme në transportin publik, një formë proteste ndaj reformave në sistemin e pensioneve, por edhe të punësimit. Ku janë kundërshtit kryesore në këto reforma? Nga njëra anë, ajo e pensioneve parashikon rritje të kontributit dhe shtim të moshës së pensionit, ndërsa ajo e punësimit i jep më shumë të drejta punëdhënësve. Një tjetër grev 24 orëshe e sektorit të transportit publik ka paralizuar Greqinë fqinje, ndërkohë që mijëra njerëz u mblodhën përpara parlamentit në shenjë proteste kundër reformave të ndërmarra nga qeveria Papandreou. Bëhet fjalë për reformën në sistemin e pensioneve dhe atë të punësimit. Reforma në pensione parashikon uljen e tyre, rrit numrin e viteve të kontributit nga 35 në 40 e po kështu rrit moshën e daljes në pension për gratë nga 60 në 65. Ndërsa ajo në sistemin e punësimit e bën më të lehtë për kompanitë të pushojnë stafin nga puna, e në të njëjtën kohë të paguajnë punonjësit e rinj në nivelin e pagës minimale. Pas miratimit në qeveri, paketa kalon në parlament. Diskutimet mendohet të zgjasin më tepër se një javë. Përplasjet mes qeverisë dhe sindikatave kanë arritur në kulmin e tyre. Shqetësuese është situata në portin e Pireut, ku grevistët po mundohen të ndalojnë tragedie të udhtojnë drejt ishujve grek. Çështja është nëse qeveria do ndërhyjë për t'i dhënë fund kësaj greve, të cilësuar të paligjshme, që ka bllokuar mijëra turistë. Kjo situatë ka dëmtuar rënd industrinë e turizmit, e cila zë 20% të ardhurave në buxhet. I është dhënë sot lemtomira e fundit aktorit njohur të teatrit dhe kinematografisë shqiptare Perika Gjezi. Gjezi u shua nga jeta prej një aksidenti rrugor të ndodhur në Korçë në moshën 61 vjeçare. Fillova me teatrin në gjimnas, kam qenë, falë për zgjedhjes të piromanit. Aktori korçar Perika Gjezi është përcjell për në banesën e fundit. Të afërmit dhe miqt i kanë dhënë atij lamtumirën në homazhet e mbajtura në teatrin Andon Zako Çajupi. Trishtimi për humbjen e tij nuk ka prekur vetëm Korçën, por mbi të gjitha artistët dhe kolegët. Në mënyrë të veçantë publikut korçar do t'i mungojë një personalitet i shquar i teatrit edhe filmit. Është një nga ata aktorë që i kishë mbetur akoma teatrit, por që s'ke kismet që ajo të vazhdonte e ta mbyllte karrierën e tij artistike deri në fund. Humbja e Peros është një humbje për teatrin e Korçës, edhe për qytetarinë korçare dhe për gjithë artin korçar në përgjithësi. Ishte një nga shokët e mi më të ngushtë në qytetin e Korçës. Bile do martonte së shpejti 2 fëmijët, vajzën dhe djalin, dhe unë isha humbar. Perika Gjezi vdiq tragjikisht në një aksident rrugor pas ditën e së dielës në aksin rrugor Voskopoj Korçë. Ai humbi jetën në mënyrë të parakohshme në moshën 61 vjeçare. Shqiptarët do ta mbajnë mend aktorin në disa nga rolet më të bukura të tij, në filma Toke për gjakur, Balonat apo Nga mesi e errësirës. Por Perika Gjezi ishte mbi të gjitha aktori skenës. Njollat e mur me pamje nga ura, Dënimi i dytë i Homerit apo Ëndra e një nate vere janë disa nga dramat ku ai ka interpretuar për krah aktorëve të mëdhenj të teatrit shqiptar. Pas përfundimit të studimeve, artisti ja kushtoi karrierën e tij qytetit të lindjes, ku interpretoi 10 role në teatrin e Korçës, deri në momentin që u largua përgjithmonë. Gjithsesi një vepër që mbetet në të Departamentin e Informacionit Televizionit Klani shprehin familjes dhimbjen për humbjen e njeriu të shtrenjtë. Do të vijmë flasim për tjera informacione të ditës, edhe për njerëzit më me influencë në botë. Revista prestigjioze Forbes ka bërë listën për këtë vit në krye të saj prezantuesja e njohur amerikane Oprah Winfrey. Por çfarë përmban tjetër lista? Ndiqni kronikën.
Prezantuesja e njohur amerikane, e cila shumë shpejt do të ketë një televizion të saj, Oprah Winfrey, është personi publik më i pushtetshëm në botë. Në renditjen e prestigjozes Forbes, këtë vit Winfrey ka nxjerrë jashtë loja Angelina Jolie, e cila nga vendi i parë në 2009 ka rënë në të 18-tin. Renditja është bërë në bazë të fitimeve dhe ekspozimit në media, dhe Winfrey për këtë vit ka fituar plot $350 milion. E dyta u rendit këngëtarja Beyoncé dhe i treti regjizori James Cameron. Lady Gaga është prurja më e re në këtë listë të VIP-ave më të pushtetshëm. Ajo pozicionohet në vend të 4, ashtu si Beyoncé, profili i saj në rritje i dedikohet pikërisht koncerteve të shumta gjatë këtij viti, pavarësisht skandaleve me femrat. Tiger Woods është i vetmi sportist që ja ka dalë të hyjë në 10-she. Ai renditet i 5-ti. Pas tij vijnë me radhë Britney Spears, U2, aktoria fituese e çmimit Oscar Sandra Bullock, Johnny Depp dhe Madonna. Të tjerë në listën me 100 emra janë edhe britaniku Simon Cowell, Coldplay, Daniel Radcliffe apo Twilight. Këtë vit, ndryshe nga më parë, prestigjozja Forbes shtoi në analizë dhe prezencën e secilit artist në rrjetet sociale, Twitter dhe Facebook. Ishte kjo renditja e Forbes për njerëzit më me influencë në botë. Ndërkohë që ne televizionit Klan vijojmë influencën tonë duke u sjellë programet jo vetëm nëpërmjet ekranit, por edhe nëpërmjet faqes tonë zyrtare në internet tvklan.al, ku mund na ndiqni 24 orë live online, por edhe mund të merrni çdo lloj informacioni në kohë reale. Vetëm pas pak Enkel Demi ju mirëpret tek kutia dhe Blendi Fevziu si gjithmonë në çdo mbrëmje me opinionin e tij. Shikim të këndshëm, bashkë mirupafshim.